ngrenjë pikpyetje të madhe dhe për vetë procesin e kapsulimit. Bëhet procesi i kapsulimit ashtu siç duhet bërë brenda standardeve? Se fakti që këta çedojnë në proceset e tjera, mua më jep atë të ngrej një dyshim të arsyeshëm që ore mbase këta edhe kapsulimin se bëjnë ashtu siç duhet. Dhe cilat janë pasojat nëse ky kapsulim nuk bëhet ashtu siç duhet? Atë fjalën e urtë gjithë e kemi dëgjuar, çfarë bën dedë gjen krip. E njëta gjë ndodh edhe me groposin e mbetjeve. Ka ujra nën toksor. Që nëse groposja nuk bëhet brenda standardeve, atëherë është një ndotje katastrofike. Ka një impact me disa fatgjat, apo jo? Po sigurisht, sepse në qovë se atë të detit e gjenë në krip, këtë të ujrave në toksore e gjenë të uj kulahesh, e gjenë të qumshi i lopës që hanë barin, i cili u shehet nga këto ujra, e tjetë, man, impakti i ndotjes e ujrave në toksor është jashtë zakonisht i madhë. Dhe kjo është krimi tjetër, apo shkelja tjetër që kjo është një gjë që duhet parë, pra ndaj aty duhet hy spaku, duhet hy në organe jetimore, të shofin, ore, që bëhet këtu? Që bëhet, qarë po bëhet këtu në një vënd kaq afër Tiranës, ku nëse ka çedim në standarde, reziku i... Shiko, nëse në sharr ka çedime të rënda.